Tani do t'i themi mirëmëngjes, Aurela Greca, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si jeni? Oh, ne mirë jemi, po ja kështu pak në tension të dim se si do t'jetë i rezervuar fati, në fakt, për ne këtë javë. Atëherë këtë do të shikojmë së bashku, së pari ju uroj javë dhe muaj të mbarë. Gjithashtu, Aurela, faleminderit. Nisi me shenjën e parë, dashi. Ju keni hyrë në rrugën tuaj profesionale, pasi planetët janë grumbulluar në zonën tuaj të karrierës që nga dhjetori. Por ky do të jetë muaj që më në fund do të çliroheni dhe do të filloni të përshtateni me lidhjet tuaja dhe ëndrat tuaja. Ju mund ta gjeni veten të tërhequr nga vendosja e një qëllimi që është i rënjosur në përmbushjen shpirtërore më shumë se sa rezultatet e jashtme. Ndërkohë, nga 20 marsi deri në datën 19 prill, dielli që sjell vitalitet do të fillojë një cikël krejtësisht të ri përmes zodiakut, duke u zhvendosur kështu në shenjën tuaj. Dhe duke ushqyer besimin dhe oreksin tuaj për të qenë në qendër të vëmendjes. Çfarëdo që keni ndërruar gjatë javëve të fundit, tani do fillojë të realizohet. Demi, sezoni i peshqve ka tendencë të ndihet mjaft social dhe optimist për ju, fal një grupi planetësh që lëvizin në zonën tuaj të miqësisë, por edhe të dëshirave afatgjata. Të qeni të veçantë për atë se kush ju nevojitet në krah për të kaluar vijën e finishit, është veçanërisht thelpsore tani, por falërolit të Jupiterit në këtë ngjarje honore, ju mund të besoni se fati është në anën tuaj. Kështu rreth datës 18 mars, kur hëna e plot është në zonën tuaj të romancës dhe të vetëshprehjes, do të ndiheni sikur keni nevojë të ndani emocionet tuaja më të përzemërta. Dhe nga 20 marsi deri në datën 19 prill, kthesa e sigurt e diellit në zonën tuaj të spiritualitetit ju shtyn edhe më shumë nga praktika dhe konkretja drejt asaj që ju e quani ndrimtare. Marrja e shënimeve të asaj që është e gjallë në imagjinatën tuaj mund të përkthehet kështu në sukses të merituar. Ndërkohë binjakët, dielli i sigurt, Jupiteri me fat dhe Neptuni shpirtëror kanë lëvizur të gjithë në zonën tuaj të karrierës për disa javë, kështu që shanset janë që ju të jeni ndjerë më i frymzuar kur bëhet fjalë për rrugëtimin tuaj profesional. Rreth datës 18 mars, kur hëna e plot të jetë në zonën tuaj të shtëpisë, do të dëshironi të keni më shumë ekuilibër mes punës dhe jetës. Përballja me plagët e vjetra emocionale mund të jetë një mënyrë produktive për të përballur kështu çdo emocion sfidues që mund të shfaqet edhe tani. Ndërkohë nga data 20 mars deri në datën 19 prill, prioriteti i aktiviteteve në grup mund të jetë çelësi për të ecur drejt vijës së finishit për qëllimet tuaja më të larta. Gaforrja, bërja e planeve për pranverën dhe verën mund të jetë veçanërisht gjallëruese dhe fallidhjes tuaj fatlume të Jupiterit me hënën do të ndiheni gjithashtu tepër optimist. Javët e ardhshme mund të jenë disa nga më të vështirat kohët e fundit, në të cilat do të jeni më në kontakt me gjitha dëshirat tuaja dhe do të jeni të gatshëm t'i ndani ato me dikë që ju e quani të veçantë. Kur hëna e plot zbret në zonën tuaj të komunikimit me 18 mars, mund të jeni pak të mbi ngarkuar nga kalendari juaj shoqëror, por dhe detyrat tuaja. Megjithatë, një qasje e matur dhe orientuar nga detajet do t'ju shërbente mjaft mirë. Ndërkohë nga data 20 mars deri në datën 19 prill, lëvizja e diellit që sjell vitalitet në zonën tuaj të karrierës mund t'ju detyrojë të dilni në qendër të vëmendjes për të paraqitur një plan loje për një projekt pasioni ose për të arritur të gjitha aspiratat tuaja afatgjate. Luani, ju ka të ngjarë të jeni tepër të vetëdijshëm për dinamikën e fuqishme të marrëdhënieve në jetën tuaj, tani që jemi 2 javë në sezonin e peshqve, gjatë së cilit dielli i sigurt, sundimtari juaj, pra lëviz në përzonën tuaj të intimitetit. Edhe nëse gjithçka duket mirë në letër, do të dëshironi të siguroheni që të ndihet mirë dhe në mënyrën intuitive. Ndarja nga edukimi i lidhjeve tuaja më të afërta vazhdon të jetë në fokus këtë muaj. Ndërkohë, nga data 20 mars deri në datën 19 prill, dielli që forcon vitalitetin lëviz në zonën tuaj të aventurës. Kështu duke u motivuar që të ndërtoni disa momente dhe që të hapni sytë dhe të rrisni adrenalinën tuaj në jetën tuaj të përditshme. Ndërkohë Virgjëresha, partneritetet janë fokus juaj kryesor gjatë sezonit të peshqve. Prioria juaj është që shpesh të vendosni nevojat e të tjerëve përpara tuajve, por mësimi më i rëndësishëm për këtë muaj është që të vendosni një ekuilibër mes të qenit në shërbim të të tjerëve dhe të tregoheni të vërtet me veten. Disa javë më vonë, rreth datës 18 mars, hëna juaj e plot vjetore godet dhe do të formojë një treshe pozitive ndaj Plutonit, që është mjaft i fuqishëm në zonën tuaj të romancës dhe të vetëshprehjes. Vetëm nëse habitin nga emocione dhe konfuzionet të larta, kjo nuk është çudi, sepse në fund të fundit jemi në hënë të plot. Ju mund të besoni se toni do të ndryshoj shpejt disa javë më vonë, sepse nga data 20 mars deri në 19 prill, dielli i sigurt do të jetë në zonën tuaj të intimitetit, duke ju lejuar kështu që të kërkoni saktësisht atë që ju nevojitet për të përmbushur kështu të gjitha dëshirat tuaja.
Peshorja, sezoni peshve, prit pak. Kujdes. Kujdes. Aurela, po ti je edhe vet peshore. Mer pak frima. Shepse u dhe rregulloje, nëse për peshoren është keq, horoskopi rregulloje. Rregulloje, hidhi një vëzhgim kështu të shpejt. Kam përshtypjen se ka rregulluar mjaft mirë Suzanne Miller, kështu që e po, atëherë duhet marrësh frymë. Duhet jesh me energji pozitive. Gati Aurela. Po, pak. 3. Peshorja. Sezoni peshve është zakonisht një kohë zhurmshme, potencialisht dhe e furishme për ju. Dy javët e fundit ka të ngjarë të kenë qenë të mbushura me shumë punë dhe kujdes për detajet e përditshme të jetës, ndërsa një pjesë prej jush mund të ndihet se është mjaft mirë të jesh metodik. Energjia e peshve është ndrimtare dhe shpirtërore, kështu që prekja e të gjitha atyre pjesëve të vetes mund të jetë çelësi për të sjellë më shumë ekuilibër dhe produktivitet në nxitimin tuaj të përditshëm. Jepni çdo dëshirë për të qenë më lozonjar dhe spontan, veçanërisht kur bëhet fjalë për atë që dëshironi romantikisht. Ndërkohë, në datën 20 mars, dielli i sigurt kthehet në zonën tuaj të partneritetit, ku qëndron aty deri në 19 prill, duke e kthyer fokusin tuaj në një nga aspektet tuaja të preferuara të jetës, fillimi ose edukimi lidhjeve një me një. Akrepi, prit pak. Do më thëmë peshorja ka lidhje prapë edhe këtë muaj si pra Suzanne Miller me peshit. Po, sigurisht e se jemi në gjatë gjithë kohë. Në vetëm lozonjare di gjova kur erdi punët e peshorja. Kishte në një lidhje me peshun, ja? Po, të gjitha shenjat ka një lidhje sepse jemi në sezonin e peshve, kështu që përfshihen. Do këtë vit vetëm me peshun do meremi, po ja, po pres dhe pak dhe ishtë atë unë duhet jem lozonjare me ty, e të mershme. Po të që do bësh, ti do bësh, da thot horoskopi. Po, akrepi. Gjatë gjithë sezonit të peshve ju tërhiqeni nga aktivitete më të lehta, lozonjare dhe kreative se zakonisht, dhe kjo fal rrugtimit të sigurt të diellit në përzonën tuaj të romancës dhe vetshprehjes. Ju gjithashtu do të jeni më të fokusuar tek familja, tek rrënjët tuaja dhe të ushqeni jetën tuaj të brendshme në përgjithësi. Rreth datës 18 mars, kur hëna e plot bie në zonën tuaj të rjetit, bashkimi forcave me miq dhe kolegët mund t'ju ndihmojë që të ndiheni më të lidhur, më të parë dhe të mbështetur në një nivel krejtësisht ndryshe nga më parshmi. Shiqetari, nëse jeni beqar, debati i gjallë i nisur nga një takim mund t'jetë çelësi i zemrës suaj, dhe nëse jeni të lidhur, do të gjeni mënyra të reja për të përmirësuar dhe për të shoqëruar në çift. Rreth datës 18 mars, hëna e plotë zbret në zonën tuaj të karrierës, duke e kthyer vëmendjen tuaj në rrugën tuaj profesionale. Mund të jetë koha për të futur në qendër të vëmendjes dhe për të marrë më shumë përgjegjësi, për të ndërruar pra plotësisht marsin ose për të bërë një projekt për cilin keni filluar në fakt që ka një kohë të gjatë. Sido që të jetë, kjo është një pikë ulmore dhe do të jetë e vështirë që t'i njohet. Dhe që mund tjetë e pa këndshme për momentin, por në fund mund t'ju duhet të shtyeni drejt të ardhmes. Ndërkohë nga data 20 mars, do të ndjeni se dëshirat e zemrës tuaja janë plotësisht të arritshme, pasi diellit kaloj në zonën tuaj të romancës dhe vetshprehjes, ku do të qëndroj atje deri me datën 19 prill. Brici japi. Sezoni peshve është super social dhe plot mundësi mësimi për ju. Dielli i sigurt po kalon në përzonën tuaj të komunikimit. Rreth datës 18 mars, kur hëna e plot bie në zonën tuaj të aventurës, lëkundjet e gjërave dhe marrja një hapi mund të jetë hapi juaj më i mirë i ardhshëm. Sapo dielli i sigurt të nisë një cikël krejt të ri përmes zodiakut, do të hyjë në zonën tuaj të shtëpisë me 20 mars, ku qëndron atje pra deri me datën 19 prill. Do të ndiheni sikur do të kënaqeni me arritjet tuaja, por në fakt do të kënaqeni më shumë me pushim dhe relaksim pranë të gjithë njerëzve tuaj të dashur. Ujori, dielli i sigurt ka lëvizur në zonën tuaj të parave që nga 18 shkurti, duke ju drejtuar vëmendjen se si po i sillni dhe si po i menaxhoni paratë që ju fitoni. Rreth datës 18 mars, hëna e plot ndriçon zonën tuaj të intimitetit, duke ju bërë të fokusoheni në mënyrën se si e keni ndarë veten tuaj emocionale me të tjerët. Ndërkohë, nëse diçka thjesht ju vjen keq ose sikur nuk është ashtu reciproke sa duhet të jetë, ju dëshironi ta thoni të vërtetën tani dhe në fakt mirë do bëni, pasi do të ktheheni në gjendjen tuaj të mëparshëm duke menduar se i keni rimarrë të gjitha fuqitë tuaja. Më pas, nga 20 marsi deri në datën 19 prill, dielli i sigurt do të lëvizë në përzonën tuaj të komunikimit, duke rritur kështu dëshirën tuaj për shoqërim, për stuhi mendimesh dhe për të bërë më kreativ për krah miqve. Ndërkohë, peshqit.
Sezoni juaj ka qenë në ecje të plot që nga mesi i muaj të kaluar, duke dhënë kështu një shpërthim besimi dhe energjie me të cilat pa dyshim, keni luajtur për të çuar përpara të gjitha projektet tuaja të pasionit, por gjithashtu dhe qëllimet afatgjata. Nga data 9 deri në 27 mars, lajmëtari Mërkuri do të jetë në shenjën tuaj, duke i ndihmuar të tjerë të flasin gjuhën tuaj ndrimtare, krijuese dhe duke e bërë këtë periudhë veçanërisht të favorshme për të propozuar dhe për të ideuar ose thjesht edhe për të diskutuar idetë tuaja artistike. Rreth datës 18 mars, hëna e plot zbret në zonën tuaj të partneritetit, duke nxitur kështu potencialisht dramën në marrëdhënie. Por, duke folur dhe për rritjen, sapo dielli i sigurt të bjerë në zonën tuaj të parave me datën 20 mars, ku mbetet aty deri në 19 prill, pranvera mund të sjellë një mërim mundësish financiare për ju. Bravo! Oh, mirë, që e pritë se kam bajt ca shënime. Aurela, falenderojmë shumë për da parashikimin e yjeve të detajuar nga Suzanne Miller. Sigurisht ne do të kemi mundësi të rikemi të hënën e ardhshme. Faleminderit. Shumë faleminderit ju gjithmonë, kënaqësi.